jeni në Klan Kosova FM në frekuencat 95.2 dhe 90.8 me mua Adelina Teloakun dhe emisionin In Session. Si që para lajmëruva, në studio e kemi Alban Zenilin, mirëser dhe faleminderit shumë që pranu të ftesën me qenë pjesë e emisionit. Faleminderit për ftesën, mirësu gjitha. Atëherë unë tregova pak në fillim në lidhje me krejt këto teme anulimet, pasaj pezullimet edhe gjithçka. Edhe thash normal që e prej Klan Kosovën, mirë po për mendimin tem në këtë aspektin jashtë, pa qenë pjesë brenda, nduke që e prek në përgjithësi komplet popullin. Sepse sa do kudo, është një diçka pra që mundet me sot neve, ditën tjetër mundet gjithkujt me ndodhë. Realisht, nëse shohim vendimin e ministrisë ose më saktë Agjencisë Kosovare të Regjistrimit të Bizneseve në raport me Klanin, e shohim që në fakt aty cënohet një drejt themelore kushtetuese, mm-hmm. garantuar me Kushtetutën e Kosovës, që është liria e shprehjes. Unë e kuptoj pjesën administrative që shteti kërkon ti përmbahet disa rregullave. Duhet thonë këtu që vetë shtiti ka regjistru në formën të cilën tash po e qunë të paligjshme, ose jo të paligjshme, po të dyshume, ose qëfar do mbiemri tjetër që i japin në këtë situatë. Kjo, në parim, është një luftë ashiqare kundër lirisë së shprehjes, me faktin se nuk përsulmohet në i biznes i zakonshëm. Pra nuk po flasim për një biznes i cili shet mulla, darda, po po flasim për një biznes që është media, e në rastin e medias, media është gjithmonë pushteti i katërt në raport me tri pushtete tjera, legislativin, ekzekutivin dhe gjyqësorin, edhe kur këto tri pushtete mbikëqyren prej anës medjave, çdo ndërhyrje që bëhet pej secilit sistem paraprak, qoftë aty legislativ, ekzekutiv ose gjyqësor, është në një farë forme luftë mrena vetë pushteteve të shtetit, edhe kjo, ose të shoqërisë, më saktë me thonë jo të shtetit, dhe kjo paraqet një tendencë për me ndryshu një gjendje aktuale, cila lidhet me një drejtë themelore, që është drejta lirisë shprehjes e garantuar me kushtetutë dhe me ligjet e këtij vendi, ndërkohë që nëse kjo shkon tutje, vazhdon tutje, na nuk mund me thonë asë një erma që Kosova është demokraci e mirëfillt, ose është duke shku drejt demokracisë mirëfillt, ose konsolidimit në një demokracit mirëfillt. Po du më nalë pak të thjeshtë e fjala liria shprejës, ose dhe liria shtypit, qka do të thotë saksisht, që me kuptun dështë atë dëgjusit, sepse flasim, mirë po qka është saksisht edhe, dhe me thonë, njihet edhe me demokraci, qysh lidhet? Realisht, nështë aktu në ndihmon mas miri një përkufizim që është për lajmin. Mm-hmm. Lajm, që i bjen produkti kryesor i medias, është gjithë shka, lajm është gjithë shka që dikush tjetër nuk dëshiron me u publiku. Pra kush do qoftë. Krejt pjesa tjetër e publikimeve është PR. Edhe ose marrëdhënie me publikun dhe reklamë për dëgjuesit që janë këtu në dëgju. Prandaj tu nis nga ky fakt që liria shprehjes ofron mundësi njerëzve që të shprehin secili prej tyre mendimet që i kanë qofshin edhe ato të gabuara. Normalisht kur kjo liri kesh përdorët, ka mekanizma në këtë shtetin tonë që adresojnë këtë çështje, po e zonë na kena shumë problem me gjuhën e urrejtjes në platformat ndryshme online, edhe ato ka raste kur janë adresu, normalisht që numri i atyre që adresu në organet e rendit edhe atyre që përhapin gjuhët urrejtjes në media sociale është në disproporcion për faktin se është e pamundshme prokuroria me përcjell secilin se çka shkruan online dhe çka komenton online, po këtu mase lidhen edhe probleme tjera që kanë bënë me shkollimin e audiencës tonë ose publikut ose qytetarëve të Kosovës, veç një fakt me e përmend rezultatet e fundit të testit PISA publikuar para një viti e gjysmë kanë thonë që vetëm një në 10 të ri arrin me dalu çka është fakt dhe çka është opinion në një tekst që i lexon.
kur dikush nuk më rrin me kuptu një diçka kaq esenciale, dhe të mirë me vesh kjo plitet për 15 vjeçar në nivel të botës. Mm-hmm. Pas parasysh që na jemi në fund lisës, numri nuk është 1:10 proporcioni, po duhet jetë 1:30 ose 1:33, edhe një audiencë që nuk më rrin me dalu faktin prej opinionit, më rrana një përmbajtje mediale, është audiencë që lehtësisht manipuluhet. Kur bëhet audienca ma manipulueshme është kur prej kanë emocionet e tyre. Emocionet e tyre mujnë mu lidh kanë jarë me parti politike, mujnë mu lidh me lider, mujnë mu lidh me kauzat të ndryshme të cilat në rastet caktume mujnë mu kesh përdur. E në këto situata, mas nej qajo mas e cila do duhet ishte kritike qoftë në mbrojtjen e lirisë njerëzve në të cilën hyn edhe liria e shprehjes, edhe liria e shtypit të çdo që e quajmë. Kur çaja mos nuk ekziston, është pastaj problematike mënyra se si shoqënia funksionon, në se si reagon. Zakonisht në këto situata ndodh polarizimi shoqënor. Polarizimi shoqënor është kryesisht politik. Në kuptimin që partit politike polarizojnë ose ndajnë shoqënin në bazë të kauzave të tyre, dhe që ato kauza nuk qyrin shumë se a ndërtojnë bi fakte, a ndërtojnë bi opinionet të tyre. Mm-hmm. Kjo mas ne i bën njerëzit të manipulushëm realisht bi partive politike. Po, dhe më thonë shumë letë, një opinion e marin si një fakte dhe dojlin dërsta dhe shpërndojnë edhe tek tjertë. Fatkecisht, kjo është shumë e përhapën në shushtin tonë. Unë kam bërë shumë vizita, trajnime me nëzonsat shkollove të mesme, se përket pjesës edukimit për media, me organizatat ndryshme, qoftë organizatat që është kjeci, dokufesti, OSB-ja, etjerë. Edhe, më i me thonë që kjo është problemi kryesor, sepse duke më njës pej ati rezultatit pisës, kam dash me testu, mas nejnë për shkolla, pej observimit që kam bo, më i me thonë që shumica atrive të nuk më ruin me dalu që është fakta dhe që është opinion mrena një përmbajtje mediale. Po për këto fake news, sa janë ato të njohura? Këm lexuar në fakt këto dhe për moshën, mosha pak ma të shtyme, do me thonë edhe për studime që mbo në vendet të tjera, që moshat ma të shtyme janë pak ma letë të prekura nga fake news. Mirë, për nuk e di pse kam një mendim kështu personal që në vendin ton dallën, edhe moshat e reja... Situata është ndryshë, në para që në kam bo 4 vite tash, kam bo një studim me 1500 respondentë në Kosovë, mm-hmm. saj për këtë përvojës audiencës që kanë me lojet ndryshme të medjave, të na, akoma është televizioni ma i besushme dhe duke pas parasysh që televizioni licencohet në një komision pavarë për media që është një regulator publik shtetëror i kësoj sfere, televizion detyruhen me i përmbajt disa regulave shumë strikte dhe ma... Jo strikte, po shumë profesionale, si sa faqet e Facebookut të cilave nuk ju dihet emri, nuk ju dihet autori, kush është mrapa, etjera. Po audienca jonë më shumë i besan televizion, dunë se për dur më shumë median sociale. Media sociale në Kosovë është 6 fish ma përdu në se mesatorja bashkimit në Europian. 6 fish? Po, në bashkimit në Europian, Eurobarometri i vitit për cilin po flasim, se po flasim e këmbo krasimit të 2019. Në 2019, trit bashkimit e Europian e kam përdu për 6 orë në javë, nërko që trit e Kosovë se kam përdu për 6 orë në ditë mesatorja. Wow. Ma, edhe kjo të regon masën, po nehi, na dërgon të shumë faktur tjerë, që është mungesa punësimit, që është varësia prej teknologjisë, mundësia teknologjike, sepse Kosova është njëni prej veneve që ka shtrirën matë madhët internetit në komplet Evropën, pra nuk po flasi veç për rajonin tonë, po në komplet kontinentin. Po si është pastaj ndërlidhjen e rrjeteve sociale dhe përdorimit kaq të madh të në përgjithësi mediave sociale me lirinë e shprehjes? A është si diçka pozitive që njerëzit munden me shprehje mendimin e tyre, munden me thjesht ndoshta me lobu ose me marr pjesë në diskutime të ndryshme, qoftë politike, qoftë sociale, apo po e shem ande edhe si një lloj bumerangu që njerëzit po kanë shumë hapsinë edhe po kthehet mrapa ajo edhe në anën negative që komentojnë, që flasin, kanë i shprehin mllëfin e tyre komplet aty, si e sheni? Në parim mendoj që liria e shprehjes duhet të ekzistojë se secili individ, edhe media sociale këtë gjë e ka bërë.
mundshme. Mendoj që është mirë. Mirë po, nëse nisim nga ato se çfarë thot teoria dhe çfarë thon teoricianët për këtë pjesë, po e citoj Umberto Econ, një studios shumë i famshëm edhe i komunikimit, përveç se një autor shumë i mirë romanëve, ai thotë që interneti ka të drejtën të flasin edhe budallëjtë në publik. Tash kjo mund duket shumë e vrazhë si fjali, po na e dim që në secilin komunitet ku kemi jetu, qoftë familjar, qoftë shoqënor, kemi pas njerëz të cilët kanë përhap gjuhë rrejtjes offline. Pa. Problemi është që të njëjti tash kanë mundësi që ato gjuhë rrejtje që e përdorin ose atë thirje e cila përmban probleme ligjore, esencialisht edhe etike, tash kanë mundësi me shpërndotë të gjithë njerëzit. Dhe ma përpara, qështë thët, ekoja të njëtit, më thoi za budalejnë, kanë mëri me budan vetëm brenda një tavoline të një kafeneje, ose brenda familjes të tyre, por dëmë i tyre nuk ka shku më largë. Mund them që me gjithë se rjetet sociale, media sociale është një evolucion sa i përket lirisë të shprejhës, me gjithë atë i ka këtë keq funksion, si se cila gjithë që ka prodhu njerëzit prej që mbahat me endë, dhe ka funksionin e vetë dhe keq funksionin e vetë, është në gjashme me makinën, veturën. Është shumë e mirë për me të qupë prej pikës A në pikën B, nëse ti respekton regulat, por nëse nuk i respekton regulat, të rezikon jetën e njerëzve, atëherë kjo është keq funksion i veturës. Plus ambiente. Po, që... e të tjera. Po jo, edhe sot në fakt, veç deshta me lidh një studim që sot e kom diskutu edhe në orën e bazitës, që prej rritjes medjave sociale, prej dikun që ka pas një bom shumë të madh, prej viti 2012, është rritë të adoleshentët shumë gati 50% më shumë është rritë niveli ankthit dhe depresionit. Një studim pra që është bu prej vitit 1999, gjithdo vit jënë matë shprejet të tila se o nuk vlej, ose o nuk jam e knaqët me jetën tam. Dri në vitin 2012 ka pas një loj thjesht rezultati paka shumë të njejt, ma ndë e prej 2012 se ka pas një rritjet madhe kur adoleshantët kanë konstatu që në fakt nuk ndjehen mirë me vete, nuk ndjehen mirë me jetën e tyre. Edhe është ka qenë kjo rritja për shkak të rjeteve sociale. Edhe besoj që kjo krahasime gjuha u rritjes thjesht na frikson se cilin prej neve, dhe nëse jemi në media nuk e din ku mundet, çfarë komente negativ, gjona që thjesht njerëz e shohin aty dhe nuk mendojnë më larg asaj, e kanë piksynimin çka shohin, komentin edhe me shpreh. Po, në fakt cyberbullizmi ose bullizmi online është një nga fenomenat kryesore që karakterizon përdorimin e media sociale nga tritë edhe nga adoleshentë, sidomos. Pos parasysh që ajo është një kohë shumë e ndjeshme e zhvillimit të njerëzit edhe mundësitë që një keq përdorim një fotografie, një keq përdorim ose një koment negativ ose një përqeshje, një shpoti që mundet mi u bë dikujt online, pasojat e matë maja për faktin se nëse ma herët është bo offline, e kam pa po e zonë 5 njerëz, ndërkohë që sot nëse bën online e shojnë 5.000 njerëz, e shojnë 10.000 njerëz, edhe normalisht që ankthje, depresione, e gjanat të tila shumë fishohen me këto shifra. Në këtë fushën e psikologjisë komunikimit, nëse flasim, kjo është një fushë relativisht specifike që në Kosovë nuk është së është studiu shumë. Ka disa prej studimeve që më bo edhe në departamentin ku më punaj, në Universitetin e Prishtinës, departament gazetarisë, kemi pas temat masterit që janë realizu në këtë fushë. Rezultatet janë të frikshme në kuptimin që përdorimi është shumë i madh, ndërkohë që shkolla jonë publike nuk oferon gati kurrë asnjë shkallësi, në fakt, që është e domosdoshme ose bazike për me u mbrojtë. Sot tri kanë nis vet për shkak të njohjes gjuhës angleze, kryesisht me marr tips and tricks ose me marr këshilla online se si me u sjell në momentet kur përballen me gjona të tilla në media sociale, me bullizmin, me
shpotin me problemet e tjera të cilat e karakterizojnë median sociale. Po dhe me bullizmin pasaj lidhet kjo tjetra që kur nuk kanë qenë mediat sociale ose kjo liria e tepërt për me i shprej komplet komentet negative, atër bullizmi kryesisht ka ndodhë në shkolla edhe fmit normal kanë vujt, kanë qenë shkolla, mirë po kur jo në këthynë shpe, kanë pas një themin një hapsir që kanë qenë të sigurt nga bullizme. Kurse tashme online janë non-stop të sulmuar. Do me thonë edhe nëse shkolla ka mbaru, atëre bullizmi vazhdon edhe online me komentet ndryshme, me kërcnime ndryshme, shtu që po e bën pak më të vështirë këtë ikjen edhe besoj e ka edhe matë rond, themi, ndikimin që mundet me pas bullizmin në këtë rast. Realisht, që që konstatum fillim, media sociale e shumë fishën, jo veç bullizmin i shumë fishën krejt keq funksionet e media sociale, e medias, e së të komunikimit. I ka shumë fishu dezinformimin, lajmet e reme, i ka shumë fishu gjuhën e urrejtjes, e ka shumë fishu bullizmin, e ka shumë fishu varësin, edhe e ka shumë fishu problemet të tjera që lidhen me varësin, që është fluska. Njën e pi problemeve kryesor është që njerëzit sot jetojnë mbrana një fluskët media sociale dhe nuk e kanë shumë idejnë se si sillen njerëz jashtë asaj fluske. Unë kam pas rastet që është të regova me erat me kontaktu me fëmijë të gjeneratave ndryshme në shkollat e Kosovës, edhe i kam pyetur qëllimshëm kush prej jush nuk ka TikTok. Edhe zakonisht ka dalë një ose dy fëmijë brenda një grupi mbi 30-40 fëmijëve të cilët nuk kanë pas TikTok. Ata që kam pas i kam pyet për gjuhën që përdorin atje. I kam thonë çka është për juve që keni TikTok, më ia gjuaj dikujt në Luan. Sepse na që s'kemi këtë TikTokun, e kuptojmë që kështu në mënyrë literale ose të drejtë për drejtë që më ia gjuaj dikujt në Luan, domethënë me sulmu. Realisht për TikTokerat kjo është krejtë kundërta, sepse ajo është një dhuratë e cila paguhet dhe nëse ti ja dërgon gjatë një sfide, dikujt ati i ndihmon jashtëzakonisht shumë që ta fitoj sfidën. Pra shenjë shoqërisë, shenjë e statusit social, është pozitive, është krejt ndryshe prej kuptimit të parë të cilin e krijojnë, po e krijojnë njerëzit që nuk përdorin TikTokun. E kjo të regon që edhe përdorimi gjuhës masnej në këtu media sociale krijon një farë fluske brenda cilës silën edhe njerëzit jashtë asaj fluske, jashtë TikTokut, jashtë Facebookut, jashtë media sociale që i përdorin, të rritë i Kosovës, masnej mujë mu keshë këpëdhu. Normalisht këtu tani lidhët dhe problemi i krimit të vlerave, të përbashta shëshnore, atë këtësia është që të na nuk ka në i po flasë jo kanal ose jo nuk ka një ide mainstream, një ide kryesore e cila i promovën vlerat e kësoj shushnije edhe duke mos pos një kanal të til, një form të til të promovimit të vlerave kryesore asë një tri tonë orientuën drejt vlerave të cilat jo do mëzdojën demokratike. Nëse i pyta ata se qka shohin ata në TikTok, ata zakonisht shohin po e zonë në situatën e Kinës, ata shohin njerës të punu, njerës të vyshëm, njerës të punës e dhonë në kështu sukseshëm, me atribute pozitive. Po, që kjo nëse kur gjë tjetër e vën në dyshim atë se qëfar na kemi njoft për Kinë, nëse historinë tonë që kemi me Kinë, nëse ose raportin tonë që e kemi pasë dhe synojmë ta kemi me perëndimin. Media sociale shpeshen ndikon që me kriju edhe heroj, edhe me demitizu heroj. Unë nuk po them që mitizimi është i mirë për kundrazi, nuk me ndoj që mitet i bëjnë hajë asë një shushnije, po në parem shushnija duhet ndërtuat mbi disa vlera, edhe qofshin ato jo krejt të verifikushme, sepse historia e lasha është shumë vështire verifikushme, por me gjitha të tri ton ekspozuën sët edhe ndaj ekspozuën ndaj përmbajtjeve të cilat i rezikojnë edhe që ato pak vlerat cilat besojnë ata që i ka kjo shushni i rezikojnë për mes ekspozimit në grupet tila të medjave sociale.
Fatkeqësisht një gjë e tillë po ndodh. Po ndalemi pak për një kohë njëherë dhe kthehemi pastaj prapë me bisedë dhe kemi më kthy jo shumë politikës, po pak me fol ndoshta edhe për politikë. Pa problem. Ne jemi të diskutu me të ftuarin ton Alban Zenelin për lirinë e shtypit ose lirinë e shprehjes, edhe thash që po dojmë pak mi u kthy politikës temi ndoshta, jo specifikisht ose domosdoshmërisht, mirë po du me ju pyet pse është e rrezikshme kur një qeveri i kthehet kundër një mediumi të caktuar. Çka do thotë kjo për shoqërinë? Problemi është që kur rrezikohet media, rrezikohet demokracia. Vendet të cilat provojnë ose munduhen t'i kontrollojnë mediat janë vende jo demokratike. Edhe në këtë kuptim, tashmërime vesh demokracia është sistemi në cilin krejt bota perëndimore jeton, sistemi në cilin na kena luftu për me jetu, pra folëm na kena ka dalë prej një sistemi të pushtimit të Serbisë për një sistemi mënjest, kena zhvillu një luft në atë e në kontën edhe me idejnë themelore që me pas lirinë e gjithë së cilit edhe me pas demokraci këj vend. Pushtetet cilat do të qofshën ato përvojnë me i kontrolu mediat për arsye se dëshirojnë me shqit narrative në tynë të publiku. Pra, kur mediumet bohen problematike në thojza për politikant që mos me mri narrativa atyn ose gënjeshtra atyn ose vërteta atyre, le të themi prej onës politikanve, kur e vërteta atyre sfidohet nga mediumet, ata bohen shumë nervoz, edhe kërkojnë që me çdo kusht me luftu që ato që realisht e prish qatë narrativ, e ofrën informatën e sakt edhe të drejt. Realisht, nëse flasim kështu, në Kosovë, e shohim kontekstin tonë në cilin jetojmë, pushteti aktual ka ardhë në pushtet duke u shërby me produktet mediale. Afera kryesore në cilin ata kanë sulmu, ish pushtetin e kalumë, ish qeverit e kalumë, ka qenë afera prëntë, që realisht ka qenë afer e publikume në media mas pare. Edhe për atëherë, politikanë përgjësisht i gjykojnë mediat me dioptri të tyre duke u nisë për një parimi. Sa ma nga që është problemi që për cilin raportojnë, sa ma ofrë politikanit që është, media për ta është e keqe. Sa ma larkë politikanit që është problemi për cilin raportojnë, për ta media është e mirë. Realisht media krynë vesh një funksion. Me informu drejt qytetarët për ato se çfarë ndodh bazu në disa standarde dhe kritere profesionale. Këtu tash duhet me unale dhe me bëhet qartë për publikun e diçka që gazetarët kanë plotësisht drejt të shprehin mendimet e tyre, të cilat ju domosdoshmë informata. Gazetari profesionalisht edhe etikisht edhe ligjërisht është i obliguar me bëhet dallume se çka është lajm dhe çka është opinion, pra është e kotë dalume, e kotë problemi me e bo të qartë që kur jep lojmet, po jep lojmet atës se që ka ndodhë realisht, bazun në disa standarde profesionale, cilë është e pari verifikimi, balansi informatave, përfshirja gjitha paleve në storje, e tjera që në standarde bazike profesionale. Mirë po, gazetari përveç kësoj kotë drejt me jep mendimin e ti, nëse të shkë publiku i ri në mosh nuk e mban mend për shkak se na ka disa vite që s'kemi gazeta, po gazetat e kanë pas ndome me rubrika. Ka pas rubrikat e lajmeve, të cilat janë kanë lajme nga vendi, nga rajoni, nga bota, e pasaj ka pas edhe faqet e tjera të cilat janë quajt analizë, janë quajt editorial, janë quajt në emra të zhanrëve tjera. Ku ka pas profesionale, ku ka opinione, ku ka njerëz që shprehin mendimet. Mendimet e njerëzve që shprehen në media, jo do mëzdoshmërisht duhet mi u pështat asë njënit pe i pushtetëve, jo vish këti, edhe ati që vjen pas këti, edhe atyre që kanë shku para këtëne, kështu që në këtë pikë pamje, tash kure elaborojmë e shohim funksionin që ka media, në shështë një edhe shohim sulmin që i bëhant prej qëfar do pushteti, se sot e kemi sulmin nga ona një agjensie qeveritare, po nesër mund me qenë sulm që vjen prej sistemi gjyqësor, ose prej parlamentit që të nëtën me meratu ligje që janë antidemokratike. Se cilin rast, kjo është
që është luftë ndaj demokracisë, më parem, por në të njëjtën kohë është luftë ndaj të vërtetës. Sepse në mediat e Kosovës ka një gjë shumë të mirë, sidomos pas vitit 2010 dhe tutje, nuk ka më kontrol mbi mediat. S'ka parti politike që ka kontrol mbi një media, as nuk ka biznes që ka plotësisht kontrol mediat. Nuk ka asnjë biznes të për të cilin ti nuk mundesh më shkruan në Kosovë, nuk ka asnjë biznes, asnjë parti politike, asnjë subjekt çfarë do që për cilin ti nuk mundesh më shkruan. Nëse nuk shkruan në medium, shkruan në medium tjetër, por në secilin rast lajmi publikohet. Dhe me gjithë kjo është pak problematike për politikanë, sepse janë su që brenda pushtetit të tyre me i pas shumë institucione, por duhet me pas qartë që mediat nuk janë institucione, as qeverisë, as tas janë e piktyne pushtetëve, janë pushtetën veti. Po qëfar ndikimi afat gjatë mundet me pas tentimi t'il e mbylljes e një medje? Së pari, na i këna par agimet t'u njës prej qytetarëve të Kosovës, t'u njës prej organizatave që imbrojnë drejtat e gazetarve, t'u njës prej organizatave të medjave në Kosovë, prej organizatave ndërkombëtare, edhe të krejt këtura agime kanë me prodhu pasoja në kuptimin se Kosova më nuk ka më pasi një vend ku liria medias është një garantume në kushtetutën e Kosovës. Në fakt, nëse nalëm të raportet ndërkombëtare, dyën ma kryesore raporti i reporterve ka Pakufia dhe Freedom House, të cilat viteve të fundit Kosovën e patë në rendit ko gjamir në renditje në rangimin që është bo lirisë shprejës. Sidomos ky reporterve Pakufi ka post pashpjegushëm u kon niveli i lirisë shprejës në Kosovë, nuk kam ujtë më shpjegu me faktur që ata i kanë matë. Edhe unë këtu kam dilema kush kanë kanë vetën Kosovë ata, sepse merr me vesh, së pari për tërë Pakufi bojnë të qartë metodologjinë se si e masin lirinë e shprejës në një vend, edhe njani pe i indikatorve që ata masin është ligji. Pra, a ka pas përmisime ligjore në raport me lehtësit që i japën lirisë e shprejës dhe medias, apo jo, e në Kosovë, nëse shë prej vitit kalumë, thuët që në raportin e reporterve Pakufi po folëm, indikatori i ligjit ka kalu prej 80-20, që është një rritje shumë e madhe, që ka ndikuar mas në edhe në rangimin e përgjithshëm, po që realisht, na që jetojmë këtu dhe që për cilën punë e media vedim që vitin e kalum në asnjë ligj nuk është miratu, asë në favor, asë në disfavor të media. Po që ka dhe të diçka e til, kur... E kjo dhe të thët që ose të dhenat, të cilat ata i kanë marrë për Kosovës, janë të shkurtshipt korruptume, pra janë dhona jo të sakta, të pavërteta, ose jo të pluta, qështë dhe që quinë, pra nuk janë dhona me integritet, dhe e dyta, opcion është që mund tjetë të është gabim teknik. Por, unë kam shkru për këta edhe në para një viti, pra po i bjen, jo vesh këtë të vitit të fundit, jo tre majin e këti viti, po vitin të kaluar, vitit 2022, në atë vit Kosova ka pas një rritje prej 4 vendeve, më duket, ose 6, nuk jam i sigurt, po edhe e ka ndodhë për shkak se metodologjia e matjes së reporterëve Pakufi për lirinë e shprehjes pa të ndryshu. Pe 8 faktorëve sa janë kon, ata i patën fuzionu këta faktorë në 6, faktorin ekonomik, faktorin legislativ, politik, ambientin e të bërit gazetari, edhe 2-3 faktorë tjerë që aktualisht mi kujtoj, po i kanë reduktu, pra kanë ndryshu metodologjinë. Edhe ai ndryshimi metodologjisë i ka ndiku realisht që Kosova me pas një rangim më të mirë, po nëse nisëm prej mënyrës se si ky pushtet i ka trajtu mediat prej ditës kër e ka marru dheqen, unë mendoj që ka pas qosin krejtësisht gabume, e ka po median si armik, media nuk është armik, as nuk është kundërshtar politik, për kundra zi media është mbikëqyrës i të gjitha partive politike që hynë në kodër të sistemit legislativ edhe ekzekutiv, po edhe sistemit gjyqësor, pastaj i cili nuk do duhet ishte ndikim me politikën. Tash, na shpeshere dëgjojmë për ndërhyrjen e politikës në drejtësi, po politika në drejtësi ka ndërhyrë në Kosovë edhe ka tendenca me vazhdu me ndërhyrë, edhe gjithmonë kemi marrë vrejtje të raporteve ndërkombëtare, që është raporti progresit i bashkimit e Europian për vendet që synojnë në antarësimin, po e këta pas, tash
kjo tendenca për me ndërhyjë në pushtetin e katërt është haloma problematike, sepse këto tri pushtetet e para janë pushtete publike, formale, legale, të cilat janë paguën për taksave tona. Edhe gjyqtarët, edhe deputetët, edhe qeveritarët paguën për taksave tona, edhe lufta në mes tyre, sado që ato janë pushtetet ndara në një vend demokratik, megjithatë është sërish brenda, le të themi, aspektit publik. Po, kur ti merresh me një biznes privat, kjo masë të i kalën edhe këtu tri sisteme. Pra, merresh me një organizat mediale në këtë rast, që i përket pushtetit të katërt, jo formal, po që i mbikëqyr këtu tri pushtete, e që i ben, që ti ma nuk po merresh asme parot publike, po po merresh me një biznes i cili bas ligjeve të t'i veni kam ri me kryuni me djumë dvejtin. Mm-hmm. Po, qka... Nështë ta pytjen kështu e formulume, apo e kuptën shëqëria që ka ndodhë nëse një tentativ e tilë, do me thonë, thjesht ka shku dherin fund, nëse një medje është tentu, është mbyllë, po e marim skenarin matë keqë të mundshëm. A e kuptën shëqëria që ka ndodhë, ose që ka i cënohet në këtë rast, apo po mduket sikur realisht, është të shku një loj mjegule? Në realisht pjesa ma modhë, është njësë fatkecish mëjë me thonë që nuk e... kupton drejt. Po. Ata e kuptojnë në një mënyrë. Kjo pak po. Po nuk e kuptojnë drejt. Po. Këtu un kam reaguar edhe për rastin e Klan Kosovës, edhe për rastin e Sumë ndaj gazetarëve edhe sepse vet kam qenë gazetar për një kohë gjatë në mediumet ndryshme të Kosovës, edhe kam qartë se çka bëjnë gazetarët. Këtu duna me citu aktualisht nuk më kujtohet emri i priftit Gjerman, pastor në fakt, i cili në kohën e nazizmit e ka një poezi shumë interesante të kur erdhen me i marë unionistët, unë nuk dola me protestu sepse nuk isha me ta, nuk isha unionist. Kur erdhen me i barë hebrejt, nuk dola sepse nuk isha hebrej, dhe vazhdo në kështu vargën deri sa në fund thët kur erdhen me marë mu nuk pat kush me dalë. E te kjo, unë mendoj që shushnje e ndut me mbajt frontin larg, pra du të me mbajt frontin e mbajtjes lirive të cilat jemi të garantume me kushtetut lartë dhe mendoj që pjesa më e madhe e shoqënisë ka reagu mirë, por ose të paktën aktert e shoqënisë publike, organizatat publike, edhe organizatat ndërkombëtare kanë ndihmuar në këtë situatë, por megjithatë nëse shohim komplet shoqërinë nuk mendoj që e ka të qartë, sepse mendon që disa prej lirive cilat na i kena sot jënë të garantume, në fakt as njona nuk është mirë fili garantume, çdo dit duhet me luftu për se cilin liri që e kemi edhe që e gëzojmë. Në këtë pikpamje është edhe këtë çështjen aktuale të cilën është duke zhvillu Ministria e Industrisë Tregtisë përmes ARBK-s me Klan Kosovë. Alban, faleminderit shumë. Shpresoj që ata që na kanë dëgju kanë ujtë me marrë informata edhe me kuptu pra që gjendja është pak ma serioze se sa që mundemi na thjesht me mendu ose me analizu. Gjithsesi pra është diçka një lloj tentative e shtypjes së lirisë së shprehjes edhe që është një e drejtë e secilit. Për këtë arsye edhe kom dashur me diskutu diçka të tillë, që pastaj mendoj që lidhet me këtë aspektin social edhe aspektin e shëndetit të përgjithshëm të një popullate kur i cënohet një e drejtë e tillë. Kështu që faleminderit shumë për këtë informatë dhe shpresoj pra që kanë më dëgjuar dhe të paktën kanë më pas më shumë dritë në krejt këtë aspekt. Më shumë informata. Faleminderit për ftesën Delin, me këtë ftesë sot se në radio shkoj rol, po më keni kthyer shumë vite mbrapa, unë kam punuar në radio një 5-6 vjet, viti 2000 deri në 2005, edhe ndjenja është prapë e njëjtë. Radio është për një ka emocion tjetër. Absolutisht, është sojnë të shumë ofër me njerëzit, krasu me krejt me dëmje tjera që në ma formale. Kështë që falem derit për ftesën. Falem derit shumë edhe për juve. E një pëndo alimish tash për një kong, për me u këthy për sëri, është Still Loving You.